Deputete, Të nderuar deputetë, Konstatoj se në sallë jemi të pranishëm 100 deputetë. Pas aktgjykimit të Gjykatës Kushtetuese që e solli dje, sot u mblodhëm me përfaqësuesit e subjekteve politike për një konsultim paraprake. Të gjithë ishin të mendimit që seanca sot të ndërpritet, pasi të mbahet nesër takimi i liderëve politikë që është ftuar nga subjekti më i madh politik, të vazhdojmë me seancën më 29. 6. 2025, në orën 11:00. Urojmë që të gjendet një, t'i jepet fund këtij ngërçi. Ditën e mirë!